E ai që po thuhet se është fajtor për këtë rënie drastike, kryeministri në detyrë Albin Kurti, nuk ka folur asnjë fjalë për këtë kur u pyet nga gazetarja e Klan Kosovës, Qëndresa Tërshani. Madje mbrojtja e afërt e tij ka penguar gazetarin e televizionit T7, Genc Godanci. E ndjekim bashkë këtë moment. Kryeministër, a e ke pa raportin për gazetarët? Këtë vit. Kryeministër, a e ke pa raportin? Kryeministër, qysh e ke pa qat raport? Kryeministër, a t'u dok mirë qaj raport? Hej. Kryeministër, qysh e pa qat raport? A ju pëlqej raporti, kryeministër? Kryeministër, a po na kallxon mendimin për qat raport? A po ndini naj trohë fajtor?